Mirë mbrëma shikues të nderuar dhe mirë si u gjejmë edhe me provitën e sotme të drejtë për drejtë, të cilën i kemi dedikuar takimit profesional të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut, i cili ishte 25 ditë me radhë në kushte normale, organizohej shumë ndryshte me pjesëmarrje shumë të madhe të mjekëve, profesionistëve të fushave të ndryshme, prej 800 deri pothuajse me 1000 persona, dhe ato viteve të fundit zakonisht ky takim profesional i mjekëve mbahej në struk, por kësaj radhe për shkak të pandemisë u mbajt online dhe se si faktikisht rodhi ky takim profesional i mjekëve, cilat tema u trajtuan, cilat punime u publikuan përmes webinarit, ne do të mësojmë nga kryetari i Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë së Veriut, profesor Nevzat Elezi. Profesor, nderimet e mia, mirë se erdhët, ju faleminderit që me të vërtetë edhe pse e patët një fundjavë të lodhshme, se me gjithatë nuk është edhe shumë lehtë tani me teknologji të mbahet një kongres, po ja që ja dollet. Faleminderit edhe për ftesën, faleminderit për mbështetjen të zakonshme që Radio Televizioni Programi Ditë Shqip dhe ju personalisht dhe nëse dhije që në mbështetni dhe gjithmonë informatat në kohë për gjithë kolegët, për popullatën dhe kështu me radhë, por ata që përmendet edhe ju, ne ishim të detyruar që të adaptohemi në kushtet të reja dhe doli mirë për arsye se unë isha shumë kundër të bajmë kongresin aqë tradicional, dhe me thoni 25 me radhë, të mbajmë në kushte të internetit, mirë po edhe unë në vërtetoha që kryesia kishte të drejt kur në më mbi votuan, dhe thamë këshu publikisht, dhe thamë se duhet edhe ne të adaptohen në kushteve më të reja, pasi që në umri dita ditës ishte duke u rritur dhe u detyruam që edhe ne të adaptohemi dhe të mbajmë. Kështu që edhe arritëm, shpresojmë se popullata, gjithësisht kolegët, prasë se popullata nuk ka mund të kenë kiqe. As nuk mund, fat keq se pasi apo ju edhe ne nuk kishim domethënë atje, kështu që asht që do kenë mundësi të ndjekin më përsa afërmi këtë takim profesional, por shpresoj se vitin e ardhshëm do kalon kjo gjendje e pandemisë dhe sërish domethënë do e ndjekin, nëse nuk gaboj këto punime mund të ndjekin vetëm antarët e shoqatës së mjekëve shqiptare dhe eventualisht atyre të cilën linkun u ka ndarë, domethënë shoqata nuk di si mundet kjo. Unë falenderoj që më mundsua të kyçem dhe sadokudo deri dikon e di se si rodhi kjo ky takim fakt. Po ishte ne me kohë kemi informuar përmes veçfaqes së shoqatës kolegët që në mënyra të ndryshme të mund të kyçen. Përësia se kemi pas mështetjen të mjaftueshme nga kompani të ndryshme farmaceutike dhe ata kanë mështetur kolegët dhe përmes mailave të tyre ne u kemi shpërndarë, dhe me thënë, kodin për të futur në legjeratë, online dhe se për populatën më gjorë dhe për kolegët të cilët nuk kanë mund të dëgjojnë, dhe me thënë, legjeratë atyre, do të jenë libri abstrakteve, të cilën e libërin abstrakteve mërënda 10 ditve pas ditës e djeshme, në më thëmë, do të jetë vendosër në veçfaqen e shoqatës, ku mund të shohen të gjitha punimet të cilët kanë arritur, për arsye se nuk mundshin të jenë të gjithë të kiqur në ligjërata këta punime, pra dikund janë 37 punimet të cilët do të kenë në mënirë përmes veçfaqes, do të kenë mundësin që të zbresin edhe të shojnë punimet të cilët kanë qenë në legjerata përmes profesorëve të ndryshme dhe kolegëve të tjerë dhe se mund të të interesohen, dhe me thonë, direkt i komplet punimi janë detyruar, dhe me thonë, që pas shpalljes librit të abstrakteve, kolegët, dhe me thonë, nëse ka dikush të pjese edhe populata e përgjithshme, atëre janë të detyruar, domethënë që përmes veçfaqes kolegët të përgjigjen në pjesët të cilat mund të shkruhen në veçfaqen e shoqatës dhe veçfaqja e shoqatës është
www.3w-ja, dhe me thënë, metalp.com. Dhe çdo kush mund të kiqë, dhe me thënë, dhe nga këtu të shprazët të ndjerë, dhe me thënë, këta ligjeratet. Profesor, tha 32 punime. 37. 37, po ndështë ajo ndëgjova keq, nuk e di, se shmerënsi, dhe me thënë, me gjithatë, nga njëra anë mund të themi se mjaft punime, por nga anë tjetër kur e di se duke u bazuar në kongreset ose takimet e dikurshme, kemi pasur disa lloje të prezantime, po kemi pasur poster prezantime, pastaj me videokonferencë kështu me radhë, ka pas shumë më tepër punime. Si e kishit, a ka të bëjë kjo ndoshta me arsyen se kemi të bëjmë me pandeminë COVID-19, me teknologjinë dhe jo të gjithë, domethënë, mund të kyqeshin në këtë drejtim, se nëse nuk gaboj, viteve të kaluara mbajte në ca salla dhe kush ku donte mund të dëgjoj punimet. Po, është e vërtet, domethënë, arsyeja ka qenë se në këto raste kemi pasur të ngushtë temat e përgjithshme, domethënë, pra si e se jo është dedikuar situatës së pandemisë. Pra, temat kanë qenë infekcionet nga COVID-i, 19, nën di kanë qenë infekcionet të ngjashme dhe të përzira me COVID, dhe në të dhe ka pasur shumë fakt temat të ndryshme, dhe me thanë. Por për tekstin, dhe me thanë, edhe të likërujësët, edhe të ata të cilët kanë bërë tema, ka qenë, dhe me thanë, pandemia, që është aktuale në mbar botën dhe ne kryesia dhe më thënë shumë herët e solli vendimin që të këto tre pika dhe më thënë të kiqen dhe prandaj. Dhe prandaj ka qenë situata ka qenë më e ngushtë, dhe më thënë hapësira nuk kanë marrë të gjitha pjesë. A mund t'ju pyes, e kam patjetër t'ju pyes, profesor, jeni kryetari kësaj shoqate, në bazë çka fitus zgjodhën këto 37 punime? Ka edhe shumë punime të cilat nuk patën mundësi të publikohen. Jo, kriteriumi ka qenë, dhe më thënë, titulli i profesorit të cilën e kanë gjeruar. Personat të cilët kanë pas direkt të kiqur, dhe më thënë, shërimin dhe dhënjën e ndimës të këtire rasteve. Mund të përmendim atje, nuk është kjo edhe emre, mund të përmendim, për asje kemi pas profesorin Verë Roshin, ish dekanin e fakultetit të shëndetit publik të Tiranës, personi epidemiolog, i cili është edhe kryetar komisioni në parlamentin e Shqipërisë, dhe përshëndetësi, pra komisioni përshëndetësi, një kosisht, dhe me thane dhe personi cili ka dhe përvojën e vete nga COVID-i. Jo se është marrë, dhe me thane, me tërë këtë problematikë, dhe me thane, por është ka dhe përvojën personale. Që do thotë ka antitruf, thamë më sakë, po e kuptojmë po. Më ndekmi pas doktor infektolog, doktor Demirin, Glir Demiri, cili gjithashtu dhe me thënë ka përvoj dhe tema ti ishte shumë karakteristike për asje se të regon të momentin se kur duheshme një terapit të caktuar, në cilin fast të kësaj që i ref shumë dimes njekve, am në këtë aspekt dhe me thënë se kur duhet të fillohet me terapitë ndryshme, ndoçat, ligjerat, ishte jashtë zakonisht ligjerat e mi, shpresoj se doktor Iliri do na vije në provita për të prezantuar të njëtën ligjerat, nga se e thamë, për shka që të ndryshme, ne edhe nuk pas kemi leje, nuk e dinja një gjithë tjilë, që të prezantojmë dhe me thënë ligjeratat e mjekve në provita. Në basë qenë ka si pas ca regullave të agjensisë. Po, më ndaj kemi pasur gjithashtu profesor Tasiqin, i cili është marë me shërimit dhe pediatrin, bashkë të personet me fëmijet të cilët kam pas të më të nevoj për ndimes të këta. Kemi pas profesoreshën Sonja Bojagjeva, cila gjithashtu pat një liderat të mirë, pra... Patëm edhe urolog, dhe me thënë, ligjeratat nga një urolog. Gjithashtu, por, që kemi pas, dhe me thënë, që është ndërlidhur me infekcionit. Pra, temat kanë qenë mund ato që ka prua dhe kryesia shoqatës të përzgjedhur, dhe me thënë, që bëjnë me COVID-in dhe temat të cilat janë me infekcionit të lidhur me ndezje të përgjishme, dhe me thënë, të infekcionive. Pra, ndër dhe urologu, doktor Saidi, dhe me thënë, e prezentoj një tem të infekcioneve të ndryshme veterinarisht të gjinja femrore dhe këshu më ratë. Po pretekstit shumica e temave të cilët kanë qenë, më thamë, përvoja e ndryshme të vendeve me COVID. Kemi pas të angazhuar edhe profesor Ramushin, bejqin pediatr nga
gjithashtu antari I komisionit dhe njëkohësisht edhe këshilltari I ministrit të shëndetësisë në Prishtinë. Kemi pasur profesor Gjiladin Qekën ka një temë e cila nuk u arrit që të prezenton të por në librin abstraktë të takimi. Gjithashtu është histopatolog dhe ndryshimet histopatologjike që paraqiten bashkë në procesin e mëshkërive dhe e njëta temë, domethënë, do të ishte e mundshme që të shifet përmes librit të abstrakteve që do të jetë online në vefaqen e shoqatës. Patëm edhe te temë nga fusha e kardiologjisë, doktor Pocesta ishte ligjërues, nëse nuk gaboj. Edhe ajo kishte të bëjë me pasojat apo zakonisht apo patë edhe tema tjera që është ndoshta edhe normale të kemi kishim Balvitareçin apo jo tani mos vjen kesh nëse nuk I përmendin gjithë emra se si jam reale nuk ishte domethënë gjatë gjithë kohës se normalisht e fundjavë dhe nuk pata mundësi edhe të ndjekë të gjitha ligjëratat se kishit edhe diskutime në atë zakonisht ne kemi mbështetjen domethënë për të mbajtur gjitha këtyre dhe për të mbështetur gjithashtu kolegët të cilët nuk kanë mundësi për shembull të bëjnë pagesën e participimit në këta ligjërata, kompanitë farmaceutike mbështesin domethënë dhe ne jemi të detyruar të adaptojmë edhe atyre në këtë raste. Prandaj edhe temat e para, dy temat e para kanë qenë tema kardiologjike, kemi akoma atyre, por dy ligjëruesit e parë domethënë doktor Neseti dhe doktor Fatmir Ferati ishin dy tema të para pregaditje, para se të jepi tema e doktor Bekim Pocesës, dhe më thënë një temë kardiologike, pra nga ato që kompanitë farmaceutike në mbështesin edhe bëjmë përzgjedhjen e disa temave të cilat gjithashtu janë në atë vendimin e kryesisë, ku thonë se mund të kemi edhe tema tjera të ndryshme. Pra kjo ishte hirje, se zakonisht edhe njerëzit nga ajo se zemra është organ më adekuat për të vazhduar jetën, domethënë, ne e bëmë qëllim domethënë dy temat e para të jenë për këtë dhe mandej edhe ligjëruesi I kompanisë që prezantoi domethënë doktor Pocesta. Kështu që të gjitha këta emra nuk janë të panjohura, domethënë janë emra eminent, gjithashtu doktoresha Valvita që përmendet ju është specialiste oftalmologjisë tashmë, po patje dhe ajo, po patën një shumë mjek kishte teme lidhje me infekcionet të si dhe kështu, dhe me thënë të tema që nuk u largohen nga ajo që... Gjendja momentale do një të thoni me, apo jo, edhe me pandemina, me gjendjen e talet të pandemis. A me ndoni që ndoshta edhe pak më tepër duheshte, dhe me thënë, të kyqen ndoshta edhe mjekët am me prezantimet e tyre, apo ndoshta me të vërtet tash të jemi real, ndoshta ka që keni pas agendën e përgaditur ose mundësit, si shtat edhe ju, se patëm edhe mjef një am të cilët nuk patëm mundësi të publikimet e tyre të prezantojnë. Ashtu, po dhe më thonë, gjithë kjo vinë me përvojën dhe në këto raste, për shumë, ku nuk kemi ma te për salën, nuk kemi mundësi, evidente është që duhet të jenë një emrat bombastik, për asese të bëjnë më të interesant, dhe me thënë, temat, dhe këshu që të mbështesën, dhe me thënë, me një shikushmëri, për asese edhe kjo nuk do të ishte mirë, nëse, edhe pse nuk shifët diçka, por numra shifën ata të cilën marim pjesë direkte në lideratat, këshu që gjithmonë, dhe me thënë, duhet të shkohet nga jo që të jenë, i patë edhe temat nuk jenë, si herët tjera që I kemi në kongreset e përgjishme nga 7-10 minuta, ku përshim më tepër, këtu imshin temat nga 15 minuta dheri 30 minuta, dhe me thonë që mund me të vërtet të tregohet ajo që ka ndodhen ditëve të sotin në këtë pandemi. Po, profesor, ndoshta une do mundem t'ju pysë ca pyetje të cilat I pashë nga mjekët tamë, apo nga mjekët tjerë për kolegët, ndoshta e keni ndjek ju gjatë gjithë kohë, se me të vërtet, ani unë nuk pata mundësi të them, isha, dhe me thana, ty edhe gjatë ditës gjesh me prezente, apo jo përmes këti webinari, po me gjitha, dhe me thënë, nuk pata mundësi të ndjeku gjatë gjithë kohës. A patët eventualisht probleme me rjetin? Se derisa që të keni parasysh se është ta 7 pridhe, apo jo, zakonisht edhe me rastin e 7 pridhit, organizoni një
a heng dhe një takim, gjithashtu mund të themi pse jo edhe profesional, ku publikohen tema dhe punime të ndryshme dhe eventualisht nëse zgjat kjo pandemi deri atëherë, do me thonë duhet përgaditeni tani keni përvoj edhe për një takim të këtridh. Dhe patet apo jo ishte rënd apo jo të ke përmes rjeteve sociale ose më thënë më sakt përmes internetit, Zoomit për ndryshe, të realizoni gjithë këtë seminar, dy ditë i cili gjati po. Është problematike për arsye se akoma nuk kemi të profesionalizum në këtë aspekt, jo vetëm ne. Se kishte hyrje çkytje, apo jo? Jo vetëm ne, dhe më thënë, unë këm ndjek edhe disa webinare edhe më përpara, të organizatave tjera shëndetësore, dhe problematika ka qenë ati se një kosisht, dhe më thënë, kur lidhesh me Zoom, nuk mund të jesh të lidhur edhe në webinar. Pra duhet të shkiqesh dhe më ndaj dikush të të lidhe me telefonin e konfjallën. Por edhe në rrasë e kje në laptop, ku kishin problem shumë kolegë, dhe cilët ka menduar për shumë se do të shpërndajnë linkun me të cilin e janë. Dhe kanë menduar se një kosisht të njëtin link disa veta mund të putën. Që nuk ka qene mundur. Për shumë në rrasë unë ja kom shpërndaj linkun tim dikuj, dhe ajo është e futër me linkun tim, nuk ka mund, unë mund nej, nuk mundëm të lidhëm. Pra, linku është e për një person, vetëm ajtë të cilit ja dërguan dhe në të në për një e-mailit të ti e dhe që më ratë. Këtu... A, rritët, profesor, gjithë mjekëve dhe me thonë tja dërgoni linkun? Vetëm ata të cilit ka pas të financa të paguara, ka pas edhe privat që ka paguar në zhvillogarinë e shoqatës, ka pas dhe të mbuluar dhe me thonë nga... Në regullë dhe thata ato, po, në disa erë, po. Po, jo, dhe me thonë, të gjithë mjekët nuk mund të kishin këtu, përësirë se... E po, nuk e dini, prandaj për ju fizë, doktor, se dhe shumë mjek, më tjeshtë... Shumë, ata, nuk kanë. Ligjërusit, të ligjërusit, dhe ata të cilët kanë pas të jemë, dhe me thonë, kanë kjenë të liruar nga kjo, dhe shëqata i kanë bulluar për ligjërusit dhe të gjithë ata të cilët kanë pas të jemë, në dhënë kanë qenë të mbëruar nga shëqata. Nësë të tjere, dhe më thënë, kush si ashtë gjetur, por kresia shëqatës në përmes dhe faqës shëqatës ka informuar me ko se si mund të bëjnë kërkesën për linkun, që është të deshur, dhe më thënë, për tajnë. Është shikushmëria, imi shumë të knaqë, për asje se nuk ka ngjelur, asë njerë nuk ka ngjelur, dhe më thënë, që të bjen numri në 100, që është shumë më i knaqur për mes situatëve të tila, si që është dhe me thënë për mes internetit. Pra, ka pas edhe më tepër, dhe sa këm kuptuar unë, dikundi sa për jesë marës ishin në fakt? Numër galon nga jo që kemi pasë nëse. Ne, jemi mësua, neve 700-800, ma dje mos temi edhe 1000, po mund të temi edhe 1000, sa po kishte i rje dalje, po nuk qëndroni. 1350, dhe më thënë, të registruar kolegë të cilët kam pasë mundësi, dhe më thënë, të ndjekin për mes internetit. Në këthejem ka jo që është problematika, ka qenë, po, shemull, e marim në seminarin të cilin une, pa ta prevete, dhe më thënë, kërë dësht të përgjimën pjeqës, foto e kisha, në më thënë fotografia e së lëviste, mirë po zëri nuk arritë dhe vitë unë dhe nuk kisha mundësi dhe më thënë që të përgjimën personalisht për vete. Po ju le juve pak më vonë se e një epidemiolog dhe po më intereson si do më stani me këto raste të reja ja edhe numrin fatkeqisht të sotëm. Franda edhe për temën e juja thashë... Pra, ishte një përvoj, ishte dhe tane, kemi pas disa problematike, por unë se ashof prej reagimeve të kolegve të cilët kanë mund të edhe të kiqen përmes Zoomit të bëjmë pjeqe dhe përmes shkrimit, ka pas shumë të interesuar dhe më thënë dhe ka pas pjeqe të mjaftushme, interesante ka pas dhe më thënë dhe shpresoj se edhe nga përgjigjet të gjitha atin e kolegve, qofshin me shkrim, qofshin për mes zëri dhe më thënë, i kanë marë përgjegjet në kodë dhe më thënë dhe nuk kanë gjelur përgjegje
shtetit që pa u përgjegjur, domethënë. Po. Profesor, ca pyetje do i drejtoj, ndoshta do e marr edhe un librin abstraktit e do lexoj ato tubime, do mësoj diçka më tepër se me të vërtetë si duket edhe nëse duam edhe ne edhe ju të ndrojmë temën në provita, deshëm apo jo, po duhet i kombinojmë me gjendjen aktuale me COVID-19. Një pyetje që më ra në sy kishte të bëjë edhe me faktin e përdorimit të ca ilaçeve për antikoagulim në kushte shtëpiake, çdo përmendni emra të ilaçeve. Pastaj një pyetje tjetër ishte nga internisti Mdoko, doktor Kamberi, që kishte të bëjë, mua ndoshta jam gabim, por më ra në sy, sa të rinj të cilët e kalojnë COVID-19 me pa simptomë ose thënë më saktë në gjendje të lehtë, ata mund pastaj ndoshta si komplikimi COVID-19 të ngelin edhe steril. Si do i kishit, keni mundësi ti përgjigjeni këtyre pyetjeve? Nëse jo, nuk do e ngushtoj, ju jeni epidemiolog tani. Nuk është një problem përse zakonisht, unë nga përvoja që e kam ata, kolegët të cilët bëjnë pyetje të tilla, dhe më thënë, ata e kanë lexuar dikun dhe tentojnë, dhe më thënë, ta verifikojnë përgjigjen. Ma dhe ishte direkt të urologu e parashtuar kjo pyetje, po? Deri tani, dhe më thënë, pasi që në disa organe kemi receptorët adekuat ku vepron SARS-CoV-2, atëhere, dhe më thënë, nuk ka të dhëna në suaza botërore rreth asaj sa mund të jepë sterilitet ajo. Pra, parasysh se më tepër që ka atakuar, dhe më thënë, një në sistemi respirator, kemi receptor në traktin gastrointestinal, dhe më thënë, në zorë, dhe në mëshkëri, dhe më thënë, shumë pak edhe në veshkë. Pra, përqindja është shumë e vogël nga ata të cilët, plus që të ri, dhe më thënë, nuk kanë komplikime, dhe ata shpresojmë se nuk do t'japë, edhe pse janë të mundshme parasysh se tani gjithë një më tepër po lexojmë nga ekspertë të ndryshëm edhe për komplikime të mundshme, sidomos të atyre kardiovaskulare. To janë komplikacionet të dorës së ditë, por jo direkt, domethënë, nga COVID-i. Mund COVID-i të shkakton një komplikacion të tillë, por domethënë direkt nga ajo, nuk ka dhe punime të tilla akoma nuk janë të botuara nga koleg botëror dhe edhe në Evropë, domethënë, për të. Po sigurisht thash këtë pyetje që e ka bërë, e ndoshta e ka lexuar, domethënë, dhe do ishte mirë, nuk është kur gjë problem, domethënë, rase një punim të tillë ka pa dikundi, është mirë edhe ta publikojnë edhe ta qesim edhe në vefaqe. Besoj se keni qenë aty online derisa keni diskutuar, domethënë, mes mjekëve apo jo, si zakonisht edhe përmes, edhe pse ndoshta fatkeqësisht kisha pas dëshirë, domethënë, të kem mundësi gjithë ato fotot apo atë webinar ta sidhja këtu që të shohin edhe mjekët tjerë apo shikuesit e provitës, po ja tani po duhet, domethënë, thjesht vetëm të flasim. Çfarë është ajo që do i këshit vequar nga diskutimet, vërejtjet, pyetjet e mjekve në adresë të ligjeruesve kështu me radhë? Jo, shumë normal. Konkluzione do doja ti dëgjoj nëse keni pas, se zakonisht keni në fund të takimeve. Shumë normal është që pyetjet kanë qenë të adresuara më së shpeshti dhe më shumë pyetje kanë qenë në lidhje me situatën me COVID-in, domethënë, dhe zakonisht ke terapia. Terapia cila në tërë botën shkohet me protokole. Nuk shkohet terapi individuale. Pra, është terapi startit, është terapi e komplikimeve dhe terapia e vonshme. Këta janë, të gjitha janë me protokole dhe protokolet i sjellin, domethënë, njerëzit ekspertët, të cilët edhe mjekët tam po qëse u bjen në dorë ki protokol, domethënë, duhet deri dikun të veprohet dhe nuk duhet që të vonohet pacienti. Arsia është parasia se mos vjet deri te komplikacionet më të thella dhe prandaj protokollet duhet ndjekur. Kjo ishin pyetjet më shpeshta rreth terapisë së marrë, domethënë, dhe kohës kur dhe si, domethënë, dhe periudha kur shkaluan nga një fazë në faza tjetër. Kjo është ajo pyetje të cilët i bëshin më shpesh, domethënë. Kishte pyetje edhe për fazat, për shembull. Kishim me ditë, domethënë, 3 ditës së parë deri në 5-ën, çfarë ndodh, pastaj ishte problematike dita 8, 12, për diken dita 10 e 14. Ashtu. Domethënë, këto janë ata situata, domethënë, se ditët e para mund të jetë edhe asimptomatik, mund të jenë me një simptome të përgjithshme që i kemi edhe çdo sezon të dimrit, domethënë, me
humbje dhe të nuhaqjes, me humbje të shijes, temperaturë, grëvishtje të fitit edhe kështu me radhë, ne janë sidomet dhe parët të cilet janë shumë të përgjithshme me ata të cilet i jep edhe influenza. Dhe këtu tani e kemi më vështirë mjekët, por edhe mjekët tam, për të bërë identifikimin dhe diferencimin e saj. Dhe trajtimin e dim se kos fundit, këta ditët e kaluara, edhe pse kemi pas një numër të madh të numrit të testuarve, kosë fundit, dhe më thënë, mungon edhe termini për testim. Keni vërejt në përmjetit e informimit edhe ju, keni ndjekur dhe më thënë se ka pasur për raste që edhe ashëru pacienti. Derisa i ka ardhë termini, dhe më thënë. Nga ana tjetër, ministria gjatë gjithë kohës, profesor thotë se kemi testet të mjaftueshme, nga ana tjetër, qytetarët të ankohen, të lashen, në halë jemi me të telefon. Është fakt se tani, në herën tjetër, kur ishim një takim këtu, ne gjithashtu folëm për Covidin, testet ishin shumë numër më të vogël, por edhe prezenca e Covidit ishte më i vogël. Tani është shtuar, domethënë. Kemi rritje të madhe të infektuarve. Gjithashtu kemi edhe numrin e rritjes së testeve, por mos harrojmë se krahasuar ne, si epidemiolog që vëmë, gjithmonë shkojmë nga ajo të krahasojmë sa përqind. Kemi shumë 30% e më tepër, vetëm sonte fatkeqësisht mbushtime gjithë familjarëve, ashtu si që thanë 20 persona, është numër i madhë, doktor. Po gjithë ishte afër 50 ishte, përqindja të i thush. Më thanë, cilën nga 30, dhe 40, 50, më thanë, është të jetë një numër shumë i madhë, më thanë, i të testuarve dhe atyre të cilët rezultojnë se jenë pozitiv. Mos harojmë, se ata nuk mund të arrinë të gjitha të testohen. Ne gjithmonë e llogarisim difishin e këtyre të cilët i gjejmë brenda ditës. I detektoni, po dhe diagnostikoni. Dhe kështu që numri real i të infektuarve është shumë më i madh se sa ato të cilën mund të bëhet identifikimi i asaj. Kanë thjeshtu ditët e izolimit. Edhe kjo e bëri, domethënë që vetë Inspektorati Sanitar Shëndetësor që mos mund të arrije të hapet të gjithëve vendim për izolim, për arsye se ka edhe pak numër të punësuar. Po gjithashtu, domethënë, edhe kjo është ndërlidhur me procesin e izolimit në përshpi, domethënë, vetë izolimit dhe që e kontrollon Ministria e Punëve të Mbrojtshme, ku gjithashtu, domethënë, pa marrit vendimi për izolim atë personin të mund të ndalësh, për shembull, dhe a i hecën i lirë dhe ka mundësi që të bën. Shumë shka ndryshoj, zdi, Për familjarët të cilët janë shumë më të lirë, për shembull, tani deri sa të vijë deri të izolimit. A kur kishim vendime për izolim dhe nuk kishim, të me thënë, nuk guxonim dalim deri sa, tani edhe ato vendime nuk i lëshojnë, nuk e di pse, po normal ju nuk jeni ndoshta përgjegjës për këtë sektor, nuk i apin, dhe më thënë, vendime për t'i lëshuar, po i thonë shumë shkurt, pas 10 ditëve mund të kthehesh në punë, vazhdosh. Nëse nuk ka simptome. Nëse nuk ka simptome, sa është kënë regullë, nuk e di ju, a mund t'i përgjigjen i kësaj pyetje si epidemiolog. Jo, këtë janë të ndërlidhur, sistemi është ndërlidhur me mjeku të amë. Se ndërgjenja jona është ajo që është, doktor. Pra, nëse del mjeku të amë, del testi se dikë personi që është rezultan pozitivisht, a e ndjekën, dhe më thënë, përmes algoritmit, e ndjekën, dhe më thënë, a ka simptome, nuk ka simptome, nëse nuk ka simptome, për 10 ditë, dhe 12 ditë, lirohet me automatizëm, dhe më thënë, nga inspektorati sanitarë shëndetësore, dhe më thënë, lirohet nga izolimi, me rezultatin që dërgojnë, dhe më thënë, mjeku amë. Më thënë, të lidhura në sistemin algoritmit. Mirë po, jo gjithë, mund të arrinë, dhe më thënë, edhe mjekët amë të i bojnë. Kam mjekë amë që ka dhe 30-40 persona të cilët janë të pozitiv. Kështu që duhet të menduar, domethënë, dihet në ditë i paraqitjes të një personave, ka pjesë ka katër. A duhet sipas protokollit, sipas rregullave duhet mjeku sa është reale që kjo mund të arrijë. Edhe në banditar apo jo për secilin pacient. Edhe plus që duhet të kontrollojnë edhe pacientët e tjerë. Dhe është një sistem i standardizuar të cilët gjithmonë ne si epidemiolog i kemi i këmi drejtua populatës dhe më thënë se sa të mundi të mbajnë mjetët mbrojtëse, të mbajnë distancën, për asije që mos vje deri të mbi nga rkesat që mund të vje deri të kolapsi në shëndetësi.
Kjo... Jeni kryetari shoqatës? Po. Jeni epidemiolog? Edhe antar i Odës së Mjekëve, më merr mendja. Antar po, jemi gjithë. Antar jeni, po. Që do të thotë gjatë gjithë kohës keni kontakt dhe duhet të keni kontakt me gjithë mjekët. A dhat ndonjë konkluz në fund këtij takimi profesional rreth asaj se si sistemi shëndetësor po e menaxhon këtë pandemi? Edhe e dyta, çfarë krejt konkluduat eventualisht ndonjë sugjerim, ndonjë këshillë që do të kishit dashur ju t'ju japni, domethënë si shoqatë mjekëve shqiptar, duke marr parasysh sa emra eminenti përmendet apo jo që kanë marrë ligjërata, qoftë me profesor Tasiç e të tjerë të krejt me radhë. Jo, dhe pastaj, a do i marrin parasysh këto kërkesa dhe a do tentoni ju që nëse eventualisht keni konkluduar ndonjë ose keni gjetë ndonjë zgjidhje, ndonjë sugjerim? Se gjatë gjithë kohës, Ministria, Qeveria bën ca reforma ose ca ndryshime nga ana tjetër kemi mjek të cilët i kundërshtojnë këto aktivitete ose këto masa parandaluese, nga ana tjetër qytetarët nuk po dinë edhe ata ca janë për këto masa, ca nuk janë, profesor, epidemiolog jeni. Jo, patët takim profesional. Seriziteti vetë mbagjes simpoziumit të 25 të radhës ishte ajo se patëm kohë, domethënë që edhe zaves ministri të përshëndes tubimin, dekani fakultetit shkencave mjekësore të Tetovës, gjithashtu drejtori i fondit për mbrojtje shëndetësore, të gjithë u kiqen, ministrin për fat keq nuk pati kohë, tha se të shkruaj një letër telegrami për të mbështetje, po e di që von diku deri në ora 2 të natës ka qenë në përmbledhje të njëjtës ditë, domethënë kur u mbajt edhe hapja kësaj. Seriziteti, dhe më thonë, është edhe një mbështetje e këti të bimit të vetë personet të cilët kiqen në simpoziumin tanë, dhe më thonë në përhapin edhe në shëndetje. Por, apo i marim për asyshë, edhe a jeni ju gjendje që ti japni sa këshila ose të gjeni zgjidhje, keni... Po, atë që sa që përfundimin, që e bjene në rekomandimi që duhet të japim, të njëtëve personet e uqojmë edhe me shkrim se çka është e folur brenda këtyre dy ditëve, domethënë, cilat kanë qenë temat dhe cilat janë edhe rekomandimet të cilat duhet të arrijnë deri tek Komisioni për mbrojtje shëndetësore, gjithsesi tek Komisioni për i formuar brenda në Ministrinë e Shëndetësisë lidhje me gjendjen e situatën e pandemisë. Pra, këtu ishte domethënë edhe nga njëri nga rekomandimet ishte që gjithsesi apeli ishte që të vetëdijsohen popullatët, mos kenë hamendje a ka apo nuk ka virus. Kjo është një dhe e para dhe e fundit që duhet të rekomanduar popullatës. Duhet të dinë se ka virus, duhet të dinë se masat mbrojtëse janë tipike, mbajtja e maskës dhe mbajtja e distancës janë ata të cilët e përmendin edhe një kolegë ka tjene që janë rezultati asaj, më thonë, që të jeshë rizikuar është zero. Nëse mban maskën edhe nëse mban distancën. Këto dy rekomandime duhet popullatës të drejtojmë ne, se ministria i ka dhënë me kohë këta. Kjo është ajo që ne a kemi kapacitet ministria e shëndetësisë ajo. Ndjekim ne, si epidemiolog, ndjekim situatën. Tu desha të them se në rregull popullatat një pjesë është e vetëdijsuar, një pjesë jo, ajo është qytetar, prandaj ju jeni aty edhe mjekët, edhe institucionet përkatëse, dhe me tonë përfaqësuesit e qoftë Ministrisë Shëndetësisë, qoftë Ministria Shëndetësisë Qeverisë, në bazë të trajtimit sa mendoni ju që këtu është problemi edhe këtu. Është duke menaxhuar mirë dhe a keni këshilla në adresë të Ministrisë së Shëndetësisë, të Fondit Sigurimit Shëndetësor e kështu me radhë? Unë si shoqat flas, ju personalisht apo jo? Si shoqat. Se patëm falni edhe pediatër nëse nuk gaboj doktor Shenasi Jusufi ka kumanoa, da që gjendja nuk është shumë mirë. Nuk di vendet rurale sa kanë mundësi për dalim nga neve në qytet, sa do kudo ne po mundem medicit ja bëjmë profesor me testet. Nuk e di se për shkak pandemisë edhe nuk po kam mundësi të shkoj të vizitoj vendet rurale, të shoh se sa ata dhe mjekët e atyre rajoneve kanë qasje në terminin tim, kanë qasje në ndihmën e shpejtë kështu me radhë. Besoj se pas këtij emisioni sistemi termini im nuk dallon qytetar me fshatra vende rurale. Po testet pra, testet ka, mund si për testime. Kur ka, atëherë çdo mjek domethën mund të kap dhe të bëjë terminin për pacientin e vet. Pra kur janë të hapura, sa nuk janë të mjaftueshme. Nuk janë të mjaftueshme, testimet nuk janë të mjaftueshme në Republikën e Maqedonisë.
Kjo është edhe një nga rekomandimet e cilëve. Tjetër rekomandim? Tjetra, refuzimi i pacientëve. Të gjithë kolegët e kanë potencuar se refuzojnë pacientët të shkojnë të trajtohen. Të trajtohen, refuzojnë të trajtohen. Shkruan në kushte shtëpiake, vrasin nëpër spitale, na japin terapinë, ambisin, edhe këtë, edhe kjo duhet të hiqet. Kush është ai? Pa, edhe në spitale tash mundsohen, është e mundshme, domethënë, edhe ata janë të stëngarkuar, pa nuk duan kush e don me zort. Nëse nuk do pacienti të rinjë, të shtrinjë, të gjenë, në të marë, në vendimin, ajo merë të shkujnë shpi të trajtohet. Por, a do kese mundësi një ku amë të trajtohet? Duke marë terapi... Dhe ku është kufiri i trajtimit e një ka? Duke marë terapi në vetë, bëhen gabimet më të shpeshta. Ku dhe njerë bëhet vonë edhe, jo dhe asisht, ndekshmeria... A tërsi shoqata, edhe vale keni diskutuar, apo jo numrin e matë, vetëm jo të rasteve të rënda, se fatmisisht shumë kush një numër i madhë, thejet i madhë, kthehet në spital pas trajtimit, po prap një numër tjetër nuk po kthehen. Si e sqaroni ju, ju lutem, profesor? Nga kapacitetet të cilët akoma. Sonte po ju flasë më tepër nga ajo që keni qenë, do me thonë, dhe jeni kryetari shoqatës së mjekëve shqiptarë, dhe nga këto konkluzimet i keni trajtuar, apo jo, pse ka që persona po vdesi në për spitale? Që ti sqarojnë populatës, për shemë, që osa nuk i keni këto? Jo, jo, kemi bërë dhe jam në rjedhe bukur mirë rreth situatës, në më thënë edhe të vdekshmërisë të pacientët edhe të numrit të shtrirë në për spitale. Një akoma kemi vendet të lira në spitale. Dita disë është tohen kapacitetet. Kjo është e problemi se ku u bënë kjo propagandë aqe keqe të vindë, në më thënë dhe të vdekshmëri ka rreth e për qartë. Nuk është vetëm në aqeni. Kjo është frikën duhet u heket pacientëve. Kush është ai mjek që do të mbise pacient? Kjo është absurde. Themi tani se tani nuk thonë se mbysin, po thonë se diçka nuk po shkon. Si e sqaron në shoqata? Jo, nuk shkon. Jo, ai nuk shkon të sqaruar me kua. Nuk shkon, nuk e ndëgjon mjekun am. Nuk e ndëgjon në rrethosat, për shembull, kur e merr, a ke temperaturë ske? A ke kolitje skam? Ato në janë nëpërmjet telefonatave. Në mjeku am i shënon ska. Sa është reale kjo? Prandaj me mjeku në amë ata duhet të jenë shumë diskret dhe të treguojnë të gjitha. Profesor, edhe jo çdo herë përmes telefonit edhe mjeku amë dhe pacienti mund ta di se si ndihet një kolitje thjesht. Për shembull, edhe këtu është problemi se edhe mjekët tam nuk kanë mundësi të kontrollojnë pacientët, se përmes linjës telefonike nuk trajtohet pacienti. Fjale. Po kjo ishte fjala këtu. Kjo ishte fjala, mirë po, algoritmi i jep. Algoritmi i jep. Dhe kjo është ajo që Që qalon, po mendoni, apo... Po, qalon në këtë aspekt, parasje se për mes telefonatës a i mshef simptomet i mshef vetat, mund nga jose... Po dhe sikur mos donë, profesor, ti mshef ndodhë, që mshefi, po dhe sikur mos donë, nuk mund të adin do një... Jo, jo, që nuk e din se a ka temperaturë, din të damatë temperaturën, din të akolitet a jo. E jo, pa këte janë di simptomet e cilët e nëzisin mandaj që një kuam të barë veprime tjera. Në tënë, edhe tani, duhet vizituat të një kuam. Dhe duhet, i njëti duhet izoluar. Pa marësish se është me COVID apo jo, nëse ka simptome, letë izoluat një sa ditë diri sa, ashtu do një të tani. Varët fazë inkubacionit, jo të dhe më thënë, që kush mund të djetë të sigur ka këtë. Jo se kemi edhe pas simptome, profesor, kemi edhe pas simptome. Êshtë problematika ti. Mirë po, ato që thash, akoma ka kapacitet dhe nuk është e shterur të gjitha kapacitetet në për spitale. Dita ditës shtohet kjo numër, dita ditës dhe më thonë ka dhe shërime të mjaftushme, po edhe rritet, po nuk një rasteve të ditës. Po ka dhe sot të përmendet të është numër rekord, dhe më thonë, dizet dhe këshu që është një rekord i ditës nga fillimi, dhe më thani, pandemisë. Në regull, profesor, sigurisht e keni trajtuar edhe temën, ose e keni diskutuar temën e faktit se mjekët më veç po thuaj se 9 muaj të plota janë të stërlodhur, po flitet se nuk kanë edhe mundësi më veç edhe ata janë të lodhur, mande edhe janë mjaft mjek të smurë. Dita ditës po dëgjojmë që edhe mjek po smurën, fatkeqësisht. Pastaj edhe po ndrojnë jetë, profesor. Po, mos arrym se edhe mjekët janë ata të cilët janë njerëz, janë edhe pacientë. Regull, po. Janë edhe pacientë dhe janë të vijës parë.
kur kush nuk e përmend edhe në përmjetet e informacionit, edhe nuk e përmend ata se për shembull sa është e përqindja, as 10% të së muarve të prekur me Covid janë të shtruar në spitale, as 10%. Po 90% kush i shoron ata? Një këta am. Si përmjet në kush ata? 90% dhe me thënë të tire të cilët janë të infektuar edhe, ata janë në përmjet duarve të mjeku të am. Sot, në qa media e pash se një shoqat private e mjekve private reagoj. Edhe dha një kërkes tjetër për një shembul tjetër se si mund funkcionoj mjeku të am dhe COVID-19. Keni djeni për këtë ose nuk e di, se ndoshta sot ka qenë webinari për mjekët të specialistët të njësisë familjarës bashku me fakultetin e njësisë. E për ndoshta nga jo, po se dhe nuk pata mund si të ndjekë. Po thash për s'keni qenë edhe jo në DNI eventualisht. Po të në base ishën 28 orë në internet nuk mund që në vërdet. Sënë të në provita, po në ego. Për mjekët tamë, qëfar do kishit tanë, se është e vërtet që pjesat dërmuese e pacienteve të trajtojnë nga mjekët tamë, edhe ata janë të stërlodhur, për nga nga qeter. Une nuk flasë personale, flasë nga jo që jemi kontakt me jetë edhe. Në kuptimin e asaj, ndimesës e mjekëve anë, shumë pak është ndimuar. A keni kërkuar, pra si kryetari shoqatës, si shoqatë që të ndryshoj kjo gjendje? Si zakonisht, kërkesat ka gjendë, më thënë, të adresuara, duke u nisë të më thënë se argjimet e mjekëve anë jenë bënë të difishuara nga jo që i kanë pasur dheri dje për dje. Personeli mjekësor në ngushtohet për asje se kemi motra medicinalit të cilat janë të infektuara, kemi mjek, kemi ekipet të ditë të treta dhe më thonë të cilat të funksionin atëne. Me njëherë, kur infektohet njëri nga këto tjere shkojnë në izolim, kështu që përgjismohet ose trefishuar numri i mjekve të cilat do të respektuar rekomendimet ata. Dhe ngellen dhe më thonë numri shumë i pak të ata të cilat do të drejtohen ata. Nuk kanë, të gjitha nuk kanë kushte, nuk kanë kushte për shumë për mbajtjen e distancës. Vinë direkt kontakt me të sëmuarit. Trajtojnë edhe të sëmuarit të cilat jam me simptome, po edhe të tjere të cilat nuk janë. Që mund tjetë edhe bartës në një mënyrë, dhe vetë mjeku mund tjetë bartës. Këto është ai kontakti të cilin për shumë nuk mund të ikin. Për para, ligji për mbrojtje shëndetësore e kishte për shumë dhe marim. Ata që vaksinoheshin, fëmit që vaksinoheshin, duhet të kinë hirje të veçantë nga ata të cilët të shëndosh. Edhe ligji për mbrojtje shëndetësore e parashaktë. Ende në poliklinika funksionon ajo, fëmit të shëndosh dhe fëmit. Të njëtët të me thonë, vinë kërkojnë ndimin e parë duke mësë ditën sa është me Covid ajo, kemi një kohamë, por vinë edhe ajë cili duhet të shkruje. Dhe kemi në recepturën e kronike, për shumë që mund të direkt në banatori shkujtë marë. Po edhe ajë që ka hipertenzion, ka një halt vetin, po. Një halt tjetër e do në të matë shtipjen. Do në të matë, e matën sa mundë në shpi, por dikundi kur qalon, do në shkuje kem njeku. Ajë nuk është e smuarë me Covid, po e rizikon dhe më tonë që e mbrenda ambulantë e ze. Sa mundë të bëjmë dezinfektimin? Nuk jemi edhe ashtë profesional në bëjmë dezinfektimin e saj. Sa jemi të kujdeshëm, bënë edhe mjeku bënë gamime, do të preket, do të bëjmë një lishim mbrenda ditës, ja ati e gjunë edhe virusi e gjunë Covid-i, dhe kjo është e problemi që edhe mjekët dhe më thonë, janë të rizikuar, janë të vjes parë, edhe mjekët të amë për edhe ta mos flasim për infektologët, mos flasim për epidemiologët të cilët marrin strisho ekipi edhe tire, të gjithë dhe më thonë, janë edhe të rizikuar, të parë, janë të rizikuar dhe më thonë dhe une, thash nuk flasë në emërin tim personal, për në thonë në emërin e shoqatës, duhet kjo mjekëve amë, të jepet një shtes, vetëm e vetëm që të mund të blejnë dezinficiens të mjaftushme, maskat të mjaftushme dhe të bujnë disa kushte, për shembull që mos vinë të gjithë pacientët dhe të futën, në më thonë edhe, aji që është i smuar, aji në koridor pretë, në vijë e kohë eftohet, së mundën jashtë të mbajnë distancë nga 2 metra, të presën radhën të futën kemi e ku, dhe të futën kretë me një koridor dhe të futën atje. Ja dhe një problem tjetër që duhet ndihmuar mjekët të anë, për shembull, në këtë aspekt që mos të vinë të grumëllimi atyre të cilët janë të
infektuar dhe atyre të cilë gjendë jo të Profesor, ne më duket e qartësuam se sonte po ju ftojmë si kryetari i shoqatës, megjithëse nuk është vetëm profesor Nevzat Elezi shoqata apo jo e mjekëve, po ja që jeni kryetari i kësaj shoqate dhe për shkak të pandemisë edhe unë tani të them drejtën edhe pse të mos jem reale, po shoh që sa më pak persona të jemi në studio, pastaj pse të mos pres domethënë edhe mjekët të cilët pastaj të kem edhe apo jo edhe çka të flasi edhe në emisionet e ardhshme, nga se edhe mjaft mjek janë të prekur me COVID-19 ose janë në izolim për shkaqe të ndryshme kështu me radhë, prandaj do shta vetëm juve sonte edhe pse ishte domethënë ça tjerë ishin të ftuar në provit apo po mundohemi të mbajmë edhe distancën edhe... Ja, duhet respektuar... Pra ndaj për them, kur flasë të sonte, kur po flasëmi si shoqatë e mjekëve shqiptarë të Maqedonisë së Veriut, ju jeni kryetarë aty, dhe me thonë. Pra ndaj për them, cilat ishin konkluzat, se kemi ne vërrejtje edhe nga mjekët, për shemë, ju përmendët vetë, pa i theksuar unë për mjekët. Por vendet rurale unë ashtu dëgjova se nga vendet rurale, dhe me thonë, kanë më tepër problem. Mendoj edhe për vaksinim nuk vije parasysh, kanë gjetur shumë pacient pa u vaksinuar e kështu me radh, po nejse, në rregull. Kalon ajo. Rekomandim tjetër që keni do kishim adresuar, domethënë tek kolegët përfundim që u soll në fund të këtij është edhe domethënë që terapia gjithsesi protokolet të mbahen dhe përmendën ato antikoagulanse, përmendën këshu, përmendën ashtu, por nuk mundet të gjithë të përdorin të njëjtën terapi. Pra si se simptomatologjia, faza që i përmendëm, do të thonë, janë të ndryshme, prandaj ndryshmëria mes institucioneve, mjeku am, specialist infektolog, epidemiolog, internist të cilët janë në kohës fundi shumë të kyqur e këto, të cilët ta duhet jetë një lishmëri shumë e mirë dhe transparente të jetë terapia e dhanur për arsye që ati ku ka ngelur dhe ku e ka përdoru dheri ati një kohën të vazhdojnë kolegët tjetë dhe më thënë kur të marrin pacientin. Pra çdo gjë duhet jetë e shkruar dhe e përcjellur zbashku me terapin të përcjellet edhe pacienti që të dijete edhe e kolegu që e pranon pacientin, dhe më thonë që të vazhdojnë atje ku kanë gjelur një ku para prak, dhe më thonë që është marrë me shërimin e saj. Po e njëta duhet të jenë edhe pacientët të vetëdijshëm, të cilët janë nga rrjetet e informimit ose nga rrjetet sociale, kanë lexuar ndonjë terapi dhe e marrin, prandaj edhe ata kur të vinë në kontakt, qoftë me internistin, qoftë me epidemiologun, qoftë me mjekun am, apo me infektologun të tregon se çka ka marrë, se mshefja e marrjes së terapisë mund të bëjë një katastrofë tjetër, një katastrofë tjetër të cilën mandej vështirë se mund të dhe të ndihmohet pacientin në këtë raste. Nuk duhet vënuar edhe vetë pacientët, duhet simptomet e para që ato duhet të paraqitet, por nuk duhet vënuar edhe mjeku am, ma të se, po se duhet të sillim e bojmë se nuk di se kush kanë komplikimi. Është një diçka që akoma e jemë në studim e sipër. Është një virus i cili nuk e kemi përfunduar, dhe më thonë, studimin e ti. Kohës fundit përmendin edhe mutacione. Dhe më thonë, ka afsi që të muton dhe të del diçka e reje nga simptomet, diçka ndo një vend ku mund të, si që përmendin doktor Muhamedi, që mund të tjep edhe një sterilitet sekundar. Pra, janë disa gjërat të cilat akoma, dhe më thënë, duhet studiuar dhe duhet ndjekur. Presim vaksinën, mos harrojmë edhe këtë, një nga rekomendimet ato, se si do të shkojë deri te vaksina, jemi skeptik. Jo vetëm popullata është skeptik, edhe vetë... Skeptik në atë se kur do ndrinë, apo sa do janë efikase, si? Problemi është se akoma ne imunitetin e kësaj që ndodhen tek personat të cilët e kanë kaluar COVID-in, dhe më thënë, jo të gjithë jep një përgjigje imune adekuate, për shembull. Këtë disa antitrupët që janë në nivel të lartë, disa më pak, edhe kështë mëra, dhe më thënë, nuk është e përgjigje imune të gjithë një lojtë. Pra, edhe vaksinën, për shembull, kur të amarin, dhe më thënë,
në varet si përgjigje imune e saj. Sa zgjat? Kjo është e puna. A do të marrim 3 herë në vit, a 4 herë në vit, apo 2 herë në vit? Akoma nuk e dim ku zgjatin, se sa zgjasin, domethënë këto antitrupa tek personi. Dhe kjo është ajo që e bën domethënë edhe të panjohur, po të panjohur domethënë edhe armarinë e vaksinimit. Zbulimi I vaksinës është diçka shpëtim. Dhe një ditë sa më herët të vinë në Maqedoni, ja publikisht do të them unë do ta pranoj të parë vaksinën. Dhe ta kisha pranuar parë vaksinën që të hap rrugën e tjerëve, domethënë që mos dishojn të vaksina, qoftë edhe një ditë të mbrojë, edhe ajo është një sukses. Ose ju e dini se shpesh herë kemi nguruar të vaksinohemi. Ja, për shembull, unë shoh edhe nga gripi, nga influenca, nga gripi sezonal, unë na u desh shumë kohë t'i bindim më të moshuarit, a zëm edhe prindrit edhe pse të mos të imi edhe prindrit tanë që të vaksinohen, sidomos ata me smundje kronike, nuk di si do jetë në të ardhmen sa I përket vaksinës, unë uroj që me të vërtet sa më shpejt ta kemi atë. Edhe një pyetje, profesor, sa në fakt mjekët po e pranojnë faktin se tash po thuaj se çdo klinik është shëndruar në COVID center, çdo spital. A e patët këtë temë, a e trajtuat, jeni thash, mos përsërisem gjatë gjithë kohës, po përsërisem se jeni kryetari shoqatës së mjekëve, a I trajtoni këto, a I ndëgjoni këto vërejtje? Unë direkt, unë personalisht, dhe më thënë, në kryesi nuk imi biseduar e thasaj se çdo qendër kalon në COVID, mirë po, këmi insistuar me kolegë, drejtorë të institucioneve shtetërore dhe private, nuk duhet të harruan popullatën. Tjetër. Për sëri, popullata tjetër është në numër më e madhe se sa këta të cilët janë të infektuar. Akoma I kemi me mija të infektuar, po këndi me miliona kemi të shëruar, dhe të cilët kemi problematik tjetër. Duhet kemi kujdes edhe ata. Kemi kom pas rastin pacient direkt më për do të bën operacion sirri në katarakt. Nuk mundet, po. Nuk mundet. Nuk mundet njëherë të bën edhe testimin që të vijë deri tek operacioni dhe kështu, nuk duhet të harrojmë këtë, u kam thënë shumë nga kolegë të cilët I njoh që janë drejtor ose udhëheqës të institucioneve shëndetësore që nuk duhet të harrojmë pjesën tjetër të pacientëve, për arsye se ajo sjell problematikën tjetër të psihozave, të nervozave dhe të paraqitjeve të tjera smundjeve psikologjike të cilët janë po ashtu, domethënë në numër të rrigjes dhe do të harrojmë virusin dhe mande duhet merrena me në gjendjen psikologjike të pacientëve. Por, me gjithat, momentalisht nëse nuk gaboj, pandemija është ajo që mësë shumë titani po na tangon, po na mërzit, po na brengos, varësisht kë apo jo, dhe besoj se do urë përfundoj sa më shpejt dhe nuk do I harrojnë edhe pacientët me smundje kronike. Ju e thate dhe vetë, po një gjithë të këtidh e thonë edhe vetë pacientët, thonë se I kemi haruar, por gjendja është e tidhë, në njerë edhe nuk kam komend se qëfar të them për këtë ras, por nuk është më rëndësi unë e qëfar të them, rëndësi është dhe me thanë ju që ka thoni, e me qenë se punimin e juaj nuk e përmendëm, letjesin këto minutat e fundit, qëka është ajo të do e kishit vequar nga punimi juaj, edhe si mesash për emisionin Provita, po edhe pse jo si epidemiolog, me gjitha tjeni epidemiolog, apo jo? Parësia se punimi im ishtë ndërpare të cilët fillon me Covidin, njere patë përndërtimin e vetë virusit, dhe me thanë të familjes e koronaviruseve, receptorët ku janë, ata që përmenda dhe ku shumë zohat dhe rritet dhe mandej në fazën e dit që leshohat në rrugët e poshme të frimarjes, që përmendëm 8-10 dit atje, të gjitha këta janë ata të cilët e hapin edhe komplikacionet e më vonshme, po ja që kemi, që thona edhe praqeqen citokine, ku vinderit e tromboza gjakut, duke formuar dhe me thonë embolijet të ndryshme, këto ishin tre pikat të cilët ishte edhe punimi, unë nuk u futa në terapi, pra si se disha se du të kemë ligjirus të cilët të njëmë profesional në tëne, po dhe që drejt për drejti I trajtojnë pacientët. Rrugët e përhapjes ata që thona për ndalimin, me thonë, mbaqja e maskës e detirushme, tani, edhe me ligjë, me thonë, edhe në vendet e hapura,
që unë personalisht kom tjenë kundër kësaj shumë, mirë po, e respektoj parasje se dikush e ka sjellë si vendim, për shembull në vendet e hapur, në vendet në natyrë, nuk ka kuptim në bajtja ata, mirë po, komisioni ka sjellë një vendim të tillë dhe unë e respektoj parasje se sigurisht që ka pas të dhëna dhe arsye që ka prodhë deri te kjo. Ka shumë mangësi që kanë përmendur edhe kolegët, kanë përmendur edhe popullata, ahengje të ndryshme, numri 4, çka do bëjmë fëmijës 5, të gjitha këto janë diskutuar edhe në popullat, janë diskutuar edhe në komision, janë diskutuar edhe mes kolegëve, mes mjekëve. Domethënë janë disa gjëra të prurë që s'kanë logjik, po dinjëherë kur s'ka logjik, atëherë gjithmonë është në fuqi vendimi dhe përsëri ne duhet të rekomandimet të cilët i ka sjellë komisioni duhet të respektuar dhe nuk duhet anashkaluar, domethënë çdo gjë që sillen ata. Nuk jemi ne ata të cilët vendosim e mbaj maskën ose nuk e mbaj. Nuk ka dënimi 10 euro, 20 euro kur gjë nuk është. Sa është ta mbrojë shëndetin? Kam pas ndodhi në kështu transport publik. Transport publik. Taksisti ju thot, vendonjë maskën, thot se policia është përpara. Do të thonë, nuk e llogaritën se për shembull e mbron shëndetin. Do të thonë ose edhe po i mbron klientët e vet ose pasagjerët i mbron nga ajo se mos i dënoi edhe ju edhe unë derisa kemi fast distancën dhe e kemi distancën e nevojshme, po për shkak që preventive, nuk e dini se si e kam gjendjen, asë nuk e di si jeni. E keni gjendjen ju, vendosëm derisa dodhë kjo dhe derisa mundemi, edhe une nuk e kam letë mbaj maskën, me të vërtet, besoj që edhe ju edhe të flasmi gjatë gjithë kohës, po ja që po duhet ta mbaj maskën, se është regull dhe sigurisht një regull nëse e kam sqedhë, ja dhe këtë e kemi regull. Krejtë për fund, profesor. Krejtë për fund është kolegë të cilët nuk kanë pas mundësi që ta ndjekin webinarin, arsyet u kemi dhënë, do të kenë mundësi ta lexojnë, domethënë në abstraktin, librin e abstrakteve. Lista, programa, se kush ka marrë pjesë, kush s'ka marrë pjesë, ka qenë e vendosur në vefaqen e shoqatës dhe të gjithë përmes kryesisë së shoqatës mund t'i marrin të dhënat e ligjëruese, të dhënat e parasysh se nuk ishin, domethënë të gjitha punimet si ligjërues, kemi pas edhe punime tjera, mund të marrin kontaktin, domethënë dhe të interesohen direkt, qofshin qytetar, qofshin koleg, të marrin domethënë përgjigje tek të gjitha punimet të cilët janë bë. Tham nuk janë shumë, por në kushte këto kushte të jashtëzakonshme në fushë kufizuar, domethënë jo të gjitha profilet, nuk kishim kirurgji, nuk kishim internistik, nuk kishim të lëkurës, nuk kishim shumë, domethënë prapë janë punime të mjaftueshme. Ne kemi përmend diabeti, kishim edhe mjaft kishim, po jo siç kemi mësuar çdo herë po. Ato të cilët kanë qenë apo stafate kanë qenë vetëm falë asaj se edhe ne jemi shoqat të cilët kërkojmë mbështetje domethënë të firmave farmaceutike. Është ndoshta gjesti pa falendrum nëse them eventualisht nëse jemi në këtë situatë edhe në muajin prill, a do e keni shumë më lehtë tani të organizoni një seminar të këtij dhe nëse eventualisht duhet online? Është edhe një përvojë kjo apo jo? Është edhe një përvojë kjo dhe kemi pas shkrimi, kemi pas telegrami, kemi pas të dërguara përmes mailëve nga kolegë, nga Kosova, nga Malizi, nga tërë vendet e ish Jugosllavisë, thon ata. Për mos prezencën fizike, që e patën tradicionalisht 24 vite për para, dhe me të prezencën prezencë fizike po, dhe shoqërimin social të tire, dhe me të në ka munguar gjithve. Ne si epidemiolog, akoma jemi skeptim në këtë, nuk dhe të kese kohë të mire, dhe me të në kemi akoma më të vështira për si e se vinë dimri. Do të futën, do të jena më kontakt më të afer, dhe me të në me familjen, do t'jena me fëmijë, do t'jena më afër, kështu që do të kena shansin që të na përhapet, do të thonë brenda familjes, shkollat pjesërisht janë të hapura për fat
që unë jam kundër saj, shumë kundër jam që të mbanë lejëratat qoftë me student, qoftë me nxënës si epidemiologët ata jam kundër që mbanë të rastësisht edhe një herë përmendim shpejt do vijë koha të kalojë edhe pandemia, do kemi shumë probleme të tjera, të thënë do na ndodhin që fëmijët me autizëm edhe të bëjnë shkrim lexim në kuptimin asaj të shkruajnë bukur shkrim. Do të mungojë ajo, se bukur shkrimi bëhet në klasë bëhet. Kështu që do të kemi ata profesor, kaç për sonte, falenderoj që ndatë ko erdhët këtu si kryetari shoqatës së mjekëve shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që na i dhat këto informacione rreth këtij takimi profesional të mjekëve. Unë ça emra përmenda, ça nuk i përmenda, kërkoj ndjes nëse eventualisht e thash edhe ça i dëgjova, ça jo, për ndonjëherë njeriu edhe nuk do shtatë, nuk është mirë edhe të përmend emra në emision se disa të tjerë nuk u përmendën. Unë ju falenderoj edhe një herë dhe shpresoj se do të takohemi sërish me informacione shumë të mira dhe mosë parë njerë kisha falendëruar. Flasim kushtet. Po. Isha falendëru të gjitha ata të cilët dhanë kontribut, jo në përgatitjen e seminarit, se ne kemi obligim ta përgatisim, një nga pikat që kemi në statut të shoqatës, kryesia e shoqatës përgatitë domethënë të gjitha simpoziumet, qofshin tani online domethënë ose qofshin me prezencë fizike. E kemi obligim. E dyta është i falendëroj publikisht të gjitha ata të cilët patën mundësi të bëjnë një punim dhe ta dërgojnë në abstraktin dhe gjithashtu të bëjnë ligjërata të cilat i ne, si kryesi, dhe me thënë, prumë vendim dhe i prumë. Falëmëndëruja dhe ata të cilët në përkrahen, qofshin përmes firmeve farmaceutike të cilët i kanë mbështetur kolegët tanë, gjithashtu është një ndihmë shumë e mirë, për arsye se edhe pa ndëgjues, pa publik, edhe kjo nuk bëhet, dhe ata të cilët patën mundësi, dhe me thënë, që një kohë të gjatë të tyre të mund të ndjekin përmes platformës online, edhe ata i falemendroj dhe më thanë në dëgjuhusit atyre dhe shpresëm se këta lëshimit të cilët i kemi bo lirisht mund të shkruajnë për mes vetë faqës që nëse kjo do zgjasa ashtë pesëm se të tjetër akoma ne t'i bojmë përmesimit në këtë aspekt. Ju falemendrojt edhe juve që në mështetet edhe për sonte dhe në vazhdimësi. Edhe ne kemi punë edhe ne gjatë gjithë kohës jam me ju, shpresoj se edhe ju do jeni me neve çdo herë kur kemi nevojë për mjek e ekspertë fushave të ndryshme. Faleminderit, e kaluam duke terminit. Shikues të nderuar, kaq për sonte, shihemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë mirëmbëçi dhe çfarë them tjetër pos zbatoni rekomandimet e kompetentëve. Natën e mirë. Categoría.